kam një të afërmën ton nga Vlora, që ka qenë ekskursion në Kruj, Shkodër, ku do shkonin. Më njoftuan nga Vlora, ka folur në telefon, por mjeku më thot që është rënd, thot. Si quhet? Brunilda Ismailaj. Aktualisht keni kontaktuar me mjek? Po, po, edhe vet ministri është aty. Po. Kedera. Edhe kontaktova, më dërgoj ke mjeku, mjeku nuk më lë, me fjallë është në katë dytë, nuk më lë që të afrojmë, shkoj lartë. Po më vetëm më lajmë më tha që është rëndë. Ju, që lidhje familjare keni me zonjë dhe për ku ishë njësua? Keni dhe informacion për dotimi që do të... Jo, nuk kam informacion, thjesht më në përmjet televizorit pash aksidentin, më lajmë ruan nga Vlora, nga që jam këtu afer, erda të informohem, po jam shumë i trënditur, të shqipë.